humbur kohë, kemi një mysafir një djali talentuar i suksesshëm nga Gjermania i cili ka ardhur në Zvicër ekstra për Fallship Show. Ai është një boksier në fakt me një karrierë të suksesshme, me medalje të fituara, ku për 2 sekonda të lutën Blerë të dashur, në qofë si e dikun ose Betim ose dikush, me misil medaljet e tyre në studio. I dashur Betim, mi si të lutëm të qofim saj sukses shumë. Edhe medaljet t'ja tregojmë këtu, sepse duhet pa tjetër. Ja ku janë të gjitha këto medaljet që i ka fituar bokseri i jonë shqiptar që quhet Shefat Isufi. Isufi. Po, Shefat Isufi vjen sonde në Fallship Show bashk me trajnerin e ti Ron Kuqi. Ram Kuqi, jo Rom, Ram Kuqi. Ron, ta shë shumë. Shefat Isufi dhe Ram Kuqi në Fallship Show. Ftojmë në Fallship Show Shefat Isufi edhe trajnerin e ti Ram Kuqi. Shefat, mirë se erdhe, Ram, mirë se erdhe nga Gjermania ekstra në Fallship Show. Mirë se ju gjetëm. Filen bank, si që thoni ju anej, kurse na thënë atë punk e fill mall që s'na kuptoni hiq. Për para se të flasim pak për sukseset tua, medaljet që i kemi këtu në studio, pra në qovë se i shikoni kamera, du të prezentojni pak për publiku një lutëm, se cili. Vazhdojmë pak Shefat. Unë jam Shefat Isufi, vinë nga fshatit të nostë, nga Lugina Preshevës, boksoj në Gjermani në kategorinë të mesme, ku dhe jam shpallu DR kampioni Evropës në verzionin IBF edhe WBA, kurse edhe interkontinental në verzionin WBO, ku kam qeni radhitur edhe numri 1 në ranglisën e botës në WBO. Hajde trajneri, lutem, një prezantim për publikun. Përshëndetje, unë jam Ram Kuqi dhe jam trajneri Shefat Isufit. Si ka mundësi që ndjarë i ka shumë si me qenë glazëri, nuk ishë glazëri dy, e? Jo, nuk ishë. Si me qenë glazëri, për zëllë e ma. E sa vite i ki Ram në Gjermani? Unë kam 3 vite në Gjermani. 3 vite? 3 vite. E prej kur vazhdojnë trajnimin e Shefatit? Me Shefatin nuk kemi shumë kohë që vazhdojnë bashkë, me Shefatin kemi zhvillu 2 meqe. Me së bashku dhe me 2 meqet kemi arritur sukses dhe tani kemi do meqet tjera këtë vit që besoj që të kemi sukses dhe të arritim ata që për e lipim për kampion bote. Bukur shumë, Shefat, të lutëm, tashi, kjo është një loj medalje, apo brez, si quhet kjo? Po, brez. Që e ke fituar, kush ka qenë kundërshtari? Ke kundërshtari ka qenë një serb nga Bosnia. Okej. Okay. Serb nga Bosnia. Po, kjo është titulli IBF në i kampioni Evropës, si më shpallë me këtë titull. Bravo, respekt. E shkoqe të më thonë. Po, kam fitu në rundin e tretë me në këdo. Në rundin e tretë? Po. Për tokë e këshu në këmë? Për tokë. Të dua shumë, ha? Dhe dua një. A i tjetëri atjetë lutëm, Shefat? Kjo është titulli WBO Interkontinentali, cili edhe mi hapi rrugt për të sfidu titullin e botës. Këtë kam fitu në vitin 2017, kundër një boksieri shumë të mirë. Ka pas 31 fetore, një humbje, David Segara nga Perua. Këtë kam fitu në rundin e 19 KO. Këri shku një më të runda? 11 runda, pa. Në rundin e 11, ku ka qenë edhe ndoshta mund të ndeshe më shtirë në karierën time. Mos ja fut kapë. A shkoj ishin duhet qështu, po? Ka fundi janë. A shkoj ishin slow motion? E, duhet slow motion. A ma o ti fitu, për fundimisht? Kam qenë i pregaditur mirë për këtë ndeshe, se kam pa zullnetin e malë se ta marrë këtë titull. Dhe kam qenë mirë i pregaditur. E shku që dhe ta? Po, kam fitu. Të duha shumë. I treti i dashur, Shefat? Përshkon për Azia. Kampioni kontinentit Azis në WBA. Me atë jam kam hi edhe në ranglisën e WBA-s, kam qenë në numri 7 në botë. Në ranglisën e WBA-s, kam pas për qëllim të sfidoj edhe titullin e botës në verzionin WBA. Po fati më dha që të sfidoj në WBO dhe atë kam lënë pak anash. E tani që do të thot me atë? Me ata s'ke shkoqë dikana? Ja. Nuk ke shkoqë kam? Kam fitu ata, kam pas një kundërshtar nga Georgia, edhe atë kam fitu në rundin e 3 me KO, edhe jam shpallë kampioni i kontinentit Azis. Bravo, bukurshëm, edhe herë të dua. Edhe herë the me Ramën njifeni, bashkëpunoni? Me Ramën bashkëpunoni me rreth 8 muajve. 8 muajve? Po.
pas humbjes që kam pas për titullin e VBO-s. E ke ndryshu trenirin? E kam ndryshu trenirin për shkak se më ka dëmtu shumë. Trenirit ka dëmtu? Po, më ka dëmtu shumë, nuk më ka pregatit ashtu si që duhet. Me qëllim apo s'ka ditë ndryshe? Nuk di, ndoshta edhe nuk ka ditë, po ndoshta edhe... Me qëllim? Shqiptar apo i huj? Jo, i huj ka qenë. Qa ka qenë ai? Gjerman ka qenë. E qërë dalohet ashtë treningu? Me Ramën, kemi rrëth të ndeshe që i bojmë, jëmë shumë i knaqën. Ndoshta me moshë shumë i ri, po ka atë përbojnë e madhe dhe ka talentin e vetë si trener, shesh shumë. Din t'i analizoj kundërshtarët e me dhe unë jam i knaqën shumë të tërë me talentin që kemi bojnë të ndeshe, kanë udarë me sukses shumë të mirë. Shpresoj që të vazhdojmë. Sa ndeshe ki bojmë me trenimin e Ramës? Din ndeshe. E ke fitu? Po, dyjet. Të dua, bro. O, Ram, një pyetje kam për ty, vëlla. Ti më thënë se din kaq mirë teknikën, e din më mësu ti edhe ç'është më boksu. Pse nuk del edhe vetëm boksu me marrni çmim? Unë kam boksu përpara, po tani ju. Ke boksu përpara? Tani po. Cilën e kam? Po. Ne kam. Në cilën kategori? Unë kam 64 dhe 69. E pse ke vendosur me lan? Po ja kam pas një lëndim të gjunjë dhe kam dapraj atëherë boksin. Bukur shumë. E më falë, shefi, po thiri shef tash, shkurt. Së shefi bjenë më konë, mas i kje fitu ta në këto. Ku kuptove ti që Gjermani nuk po të stërvit mirë? Pra në qa aspekti e kuptove ti, ose sa kohë ke bashkënu më atë? Unë e prej vitit 2010 jam në Minhen të Gjermanis, me atrenerë kom ushtruhun prej vitit 2010. Po, gjdo trenerë aje ka pas të kënë, suksesin e kemë arritë pëtërit e kampion Evropës më arritë, po për kampion botës duhen tjera pregaditje se janë kundërshtarët matë fort, janë lipet ma shumë punë, dhe nuk i ka pas atë aftësi që të me pregaditës mu për titullin e botës. Unë i kom besu prapë se nuk më dashtë të kthej shpindën, të ashtë të ajë më ka afru të për titullin e botës dhe për ndeshë nuk më dashtë të kthej shpindën, kom dashtë me atë të sfidoj titullin e botës. Po, për fatë keq, dështum. Dështut në për titullin e botës, e? Po, shpresoj se së shpetit më jepet prap shanca, unë nuk do të ndalem dhe ta sfidoj prap titullin e botës, po kësaj here shpresoj me Ramën që ta sfidojmë. Me Ramën, trajnë. Sa orë në servitje i jep klientit i dashur Ramë? Në ditë? Në servitje në 2 herë në ditë. 2 herë në ditë, në ta orë? 2 orë, në mëngjes dhe 2 orë në mbrëmje. Intensiv 2 herë në çdo ditë? Po, po, intensiv dhe kemi edhe trajnerin tjetër që është për kondicion. Edhe ai merret me shefatin kurse kemi një staf të mirë tani për tani. Edhe jemi të ecë mirë, të vazhdojmë mirë me ushtrime, edhe besoj shumë shpejt që të arritim ata që belipim që shefati ta merr titullin e botës. Bravo, bravo. Perfekt. Në duqe në internet ta kanë gjitë amnin The Working Man, që e bjanë punëtori. Kusht ta kanë gjitë këtë amnë edhe pse? To, vetë. Nuk di, shikus që kanë qenë atë që më kam pa shumë trening, kam pa se punoj shumë punë, e kam gjithë të ndeshe, pa marrë parasi që farë ndeshe është, e marrë me seriozitet. Dhe për atë arsye edhe e kanë... Punëtori. Po, punëtori. Punëtori. Ram, sa vite i ke në Gjermaniti edhe nga vjen nga Kosova? Unë i kam 3 vite në Gjermani. Në falë, po ta bëna pyetje, nga Kosova, nga cili vend në falë? Kosova e vinë nga komuna Deçanit, po unë jetoj tani në Gjaku. Jetoj në Gjaku. E, kur të pyt dikush, a thuj jam Gjakovar apo Deçanari? Ta që jetoj në Gjakovar. Bore citohata, me konë femë në thuj Gjakovar, me konë moshkuj Deçan, apo? Po shumë Deçanit. Kur janë shumë, thuj Deçanit, e? Kur janë pak, janë i Gjakovës. Bukur. Plane për në tarnën, diqka bërëndeshje të ashi, kush është ndeshja radhës, me kë e keni, a ka shkoqje, a s'ka shkoqje? Planet i kemi, planet i bëjnë menageri im, Musa Ramadani, që është përstanë të tu. Mucaj është menageri joti, po, që do të thotë, Mucaj merret me organizimet, me terminet, me kundërshtarët, me... është menageri imi dhe sponsori imi vetëm, që më ka përkra dhe më shtet në rrugtimin të emteri më... Bravo. Titullin e botës dhe shpresoj se së shpejtit të vinë dhima tjera që të arrim prapë suksesin, ta sfidojnë titullin e botës prapë. Po më falë një pyetje, vëlla, se tashi Mucaj, faleminderit për ti që të sponsorizon gjithmonë të më shtetë. A ky boks i rond që është me thyrje hundë që kockash, a fituat në gjotë tjetër apo veç që si brejza që jipen? Pra, a ka në përfitim tjetër kjo punë, së s'marrë veshë Allah nga të? Nëse arrin kulmin, ka dhe fitim. Ka dhe fitim. Po une, thëmë drejten, nuk më interesan asë dhe tjetër përveç se të shpallën njëherë kampion i botës shqiptar, i shqiptar i parë. Shqiptar i parë kampion botën këtë nivel, bravo. Edhe sa ndaj që du të me fituati për mu shpallë? Tash nëse vendosët ndeshje në prill, nëse fitoj këtë ndeshje, shpresoj se mas dy ndeshjeve tjera... Kapta si dojtë ditën e botës. Nuk shkon gjatë,
Varet këtë ato puni këshirë menagjeri im, po nuk do të shkoj gatë prapë të asfitoj të në vëtës. Bravo. Dhe kësa hirë është mësoj se ta fitoj. Bravo. Inshallah, të urojmë. Sa ka përgatitësh për një ndeshje, zakonisht? Afër 2-3 muajve, po ato punë ma mirë kësha dashë me thonë trenerit nga lonë. Trener, për një ndeshje sa kohë duhet stërvitje? Më shëfatin tani, mas këti veqe që e bo me mujën djetorë. Tash na kemi bo pak pauzë, kemi vazhdu prap me ushtrime, edhe tani jemi të përgatit për këtë meqen e në radhës e kemi në prill. Hala datë nuk e kemi bo caktume, po në prill ka mu zhvillu këtë meq, edhe kundërshtari është i ditën, po dhe ata ka menagjeri që ta... A nuk e bën publike do të kundërshtari menagjeri dhe asë mu tha? Ekskluziv. Hajë kush është ta për ekskluziv ta kemi ne? Ashtë në Bernë e kina, me 10 prill. Po, a mo kush është kundërshtari? Nga Argentina vjen. Argentina vjen. Në vendin e 20. Raditet në vendin e 20. E ndesha të bëhet në Bernë të Zvicrës. Në Bernë të Zvicrës. Në cilën adresë që ti bashkohemi ta mbështesim? I falloj. Në cilën adrese, në cilën... Adresën i kam të një veda, nuk e kam... Okej. Me 10 prill në Bernë. Po kam tash me 10 prill e kina... Bukur. Atëherë, të bashkohemi shqiptarë për mbështetjet ndaj... Shefatit, sepse sa më shumë në pas mbështetja është më shumë forca sa vime, po, nuk shkojnë slow motion, tani shkojnë më shpejt. Më shpejt, pak edhe motivimi është më i madh. Tash ndeshjen e fundit që e bënëm në Zvicër ka pas mjaft shikues, edhe pse nuk kemi bërë shumë reklam, po ka pas shumë shqiptar prezant aty dhe është e vërtetë se të motivojnë shumë. Po dhe shqiptar dinë me të motivu, ha, se të njëri ja shon nonën e tjetri ja shon atë kapë mytë, haje shkoçë mytë. Tani ti kujton që vërtet është motivim i madh ky fakt. E kshu i martuam beçarat, ka dhënë baba ne kun halaju. E i martuam? Po? Po. Ha, shumë mirë me fëmijë diçka? Jo, jo akoma. E ke marrë në Gjermani, në Kosovë, ja ke ndrejtë, ke ndrejtë? Kosovës në Gjermani. E pas ke ndrejtë. Musati privat. Musa. Musa beçar. Ha? Ram. M'fal. M'fal. Ram. Ram. Se mu përzime Musa tash. Po, po, dhoni. Bukur. Bukur shumë. E tre ditë tani në Gjermani ti a je me vizë, je me leje qëndrimi, ke ardhur në punë. Kam qenë me vizë, po tani jam me leje normal. Do vazhdosh të jetosh në Munchen edhe ti? Po, tash vazhdoj të jetoj. Pëlqen jeta në Gjermani? Po, tash. Më mirë në Gjermani apo në Zvicër? Ha, po tash unë në Zvicër s'kam jetu, tash më mirë po ndoqën në Gjermani. Apo? Mosaj po thot në Zvicër po thot mosaj. Shëfat, po. Që mas treningot e parë që e ke pas në München, ka ndash me të marrë në kontratë, e këmë dikon në internet, a është të vëqet kjo? Në kontratë? Po, kam pas shumë interese, po unë thash kam filluar me Musain dhe nuk do të kthej shpinën asnjëherë derisa të arrij qëllimin tim. Kjo është që më ka mbështetur në fillim dhe shpresoj deri në fund të jem me këtë. A ke trajnuar para se të shkosh në Gjermani apo ke filluar? Unë kam boksuar në Kosovë dhe në Shqipëri kam pas afër 100 ndeshje në amator. Pastaj kam marrë në Gjermani në vitin 2010 kam marrë për herë të parë në Gjermani. Ku ha më vështirë për ushtrim të sport në Gjermani apo në Kosovë? Në Kosovë nuk ka pas atëherë boks profesionist, ka pas veç amator. Për amator jemi përgatit pak ma pak se për profesionist, sepse në amator i kemi pas 4 runde, kurse në profesionist i kemi 12 runde, duhet ma shumë punë. Dhe që një vjetë mirë edhe në Kosovë Shqipëri? Po, ka pas, kemi pas një vjetë mirë. A ka një kundërshtari, dashur shefat, që ke studiu, ke dëshirë mund dhe ishë më të? Pra në emër specifik që ti thu, o ti, zotni, kisha pas shef me të rreh një herë si pasha në onën me të shkoq. A ka në njëri që në i bokser që ti e ki marak mundesh me ta? Ka shumë bokser që i kom dëshirë të ndeshëm me ta, po dëshira ma madhe është prapë që të ndeshëm kundër shtari që kam humbë për titun e botës, Billy Joe Saunders. E di që është një bokser shumë. A jo optimist që e fitëm? Unë me mendimin tëmë po. E pse ki humbë nga stërvitjet e ati? Nga stërvitjet e trenerit i cilë më ka përgatit gabimisht. A e ki, qëka do të thotë përgatit i gabimisht? Të lutëm, ma spjego pak se nuk e di. Treneri im e ka marrë shumë thjeshtë këtë ndeshje. Edhe për një bokser, si që është Billy Joe Saunders, a është një bokser, mund të themë që më bokseri më i mirë në botë. Pra duhet shumë punë, shpejtësi dhe lëvizje, kurse treneri im ka dashtë më përgatitë mu në gjithë distancët të boksoj me të. Okej, pëse ka dhe stile veçanta për... Po, e i cili e provoj njëherë dhe ka marrë një goditje shumë fort në rundin e 6, ku edhe dhe shkëkund pak, mu nuk apru asë njëherë në
afërsi të boksoj me mua. Mm-hmm. Dhe kështu e fitoj ndeshën duke vallëzuar për duke vallëzuar për ring. Tani je ti optimist vetëm për arsye stërvitjet ka fituar. Po. Ishte a ka shansa mundesh përsërim atë? Po, ka shansa. Ka shansa. Musaja ka me bë kërkesë atyre. Musa kemi u bë kërkesë atyre me mundesh edhe herë atë? Ato na kanë bë kërkesë. Ata kanë bë përsëri kërkesë. Po. Do më fituë edhe herë kisha? Kohën qëmë me biseduar më në parë të jenëm dhe jam i lumë tëtë që tash me këtë trenerin që e këna analizuar se trenerin në qëse e kam vrejtën se shpecien e kam tektitin e Sandosën ke Ramën. Mhm, bravo. Këtë arsye, ato janë gatshëm me neve. Bravo. Tash nga federata dhe VPO-as botërore në kanë afruen edhe një mundësi. Bravo, bukur shumë. Ramë, ti kur ke boksu, ke fitu çmime për vete? Po, kem fitu qmime, po jo shkur ka fitu shëfati. Ushtishin mundësit që ka rritë shëfati ju. Kështu edhe, kom po asë adonë qmimet e mija, po ju në këtë nivel që i ka posë shëfati. Unë jam edhe profesor i DIF-it, ku kam kryu edhe shkollën e sportit. Bravo. Edhe për ata tash me shëfati njemi të bo trajnime, edhe besoj që këni me posë sukses. Bravo, shumë dhe tek. Unë në Bern me datën 11 prill më duket, ëh. 10 prill. 10 prill, ju boj thirrje gjithë shqiptarëve të Zvicrës, jena mjaft me ardhmë, veç 10% sa janë në Zvicër me ardhmë, s'ka nevojë për moshën publik. Të bashkohemi të mbështesim shefatin në Bern. Çfarë mendimi ke për ato boksere që e shajnë njëri tjetrin para ndeshjeve? A ndodhin shumë edhe? Ndodhin shumë, në ndeshën e fundit këtë ceka që kam boksu për titullin e botës, kundërshtari ka qenë një provokues shumë i madhë, i cili ka provoku në matje, ka gjujtë si shuplak, jo shumë e madhe, po ka përtentu pak me më qitë për e kontrole. Mu nuk më pengon as pak përse më provokon kundërshtari, mu për ndryshë motivon dhe koncentrohme edhe më shumë ndeshje. Në veç pak të lutëm i dashur, të ka gjujtë shuplak për ndeshjes? Ka provu me gjujtë. Ka provu me gjujtë? Ka, po, po. A ka drejtaj? Normal nuk ka drejta, po i bojnë për argëtim. Ja, mor, kjo është një lloj sfide psikologjike ndaj kundërshtarit, po, a? Normal, po, po mu nuk më pengon. Pra të edhe mu përkundra të motivon. Okej, okay, ty të motivon, po a të mëson trajneri për mos me i hongër këtë gjona apo edhe vetë e kin kokë? Jo, vetë e kam. Vetë e kam, po. Ti vetë me provokua? Ai provokon ti? Jo, nuk jam që provokoj. Nuk është gatira ime ta provokoj kundërshtarin. Tjeshtësia që e ti në rengë, pasaj atë që a di duhet të tregojnë rengë. Se në matje besoj që edhe nuk mund ndeshet asë një bokser në matje, sepse i ndajnë pasaj. E kështu që në boks e di se edhe nëse jam agresiv, nuk mund ndajnë. E tashim në trego diçka, e personi që të ndoj me shurplak. A fitoj apo fitove ti? Ki ka qenë për titullin e botës. Ah, ky leshi, po ky leshi, dhe pas ka, në fakt, nëse, pas ka qenë hile kjo. A nuk ka një kod dënimi? Jo, nuk më ka lënduhën. Po s'ka lëndu, po kjo është nuk është respekt, pra para një ndeshje me tentu më gjujt, me bo, a nuk ka një kod disipline në këtë floj sporti, vla? Disipline, po këta gjithë sportistët që janë sporte liftarake me këtu, edhe... Mundohen edhe me psikologi. Mundohen pak psikologi me të opë dhe me të bo ato, që ata me fitu atë besimin e vetë, kjo shionja maj fort, po kjo shkon të gjithë sportistët që janë liftarake. Jo vetëm të kjo të shëfate, po gjithë mundohen ata me të regu që unë jam me të opë dhe ata kontrolën këtë me të kundohen, me të botan psikologi. Edhe kjo bosë që shumë, shumë. Definitiv. Definitiv. Ku mbajt ndeshëm atë që e humbe? Në Stivenesh, u mbajt stadion. A pati shqiptar? Nuk di shumë, ka pas ndoshta, po nuk kanë guxuar dhe më të regu shumë se ka qenë shumë i lecë ka qenë, kanë pas edhe ishin disi si për poksirin e vetë ishin shumë të flakë. S'ke pas faje, me gjithat presion psikologjik që ke pas ti, po të vinaj në Zvicër ndeshët në pipoja majti. Cannot attend to. Ha! Po ja bën një kërkesë publike i dashur, të lutem, çati personit. Ndaç anglisht, ndaç shqip, çu dush ti që të moj po ja bëj shqip. Hajde, boja shqip se ka Google Translate, aty te kamera këtu përpara. Billy Joe Sanders, unë dua ndeshën përsëri me ti, nëse ma jep shansën ndeshën përsëri. Për titullin e botës në versionin e VO. Edhe ku të mundesh, ka nxej ku? Nuk ka lidhje ku. Ja, pra në Londër, jo, sa fut, ja, se s'ka shumë shqiptarë atje. Për herë ditë, ha? Për herë ditë besoj se në Londër do ta mbuj. Edhe në Londër do mbuj ça? Po. Okej, hale. Ja, për thënë pak aty billit i lutme, ha. Okej, Ram.
A je i knaqur definitiv me, me boksirin, me Shefatin? Unë me Shefatin jem shumë i knaqen, se Shefati është një djallë që e ka qef luften, edhe është që nuk dorëzohet shumë let, edhe është për kësë sport, edhe i pëlqen gjitha kushtet që i lyp kësë sport. Da. Dhe deri më tani tash kemi pas një sukses shumë mirë, kemi arrit shumë mirë, edhe besoj që edhe këtë vit që të arrisim shumë mirë, edhe këtë vit besoj që të arrisim të titulli botës. Bravo, bukur shumë. Ne do jemi mbështetit ju, ju urojmë shumë suksese, edhe të keni shëndet mas pari, të keni kurajo, të keni vullnet, edhe të kesh fitore sa më tepër. Faleminderit. Me 11 prill, me 10 prill, më falet njëherë, me 10 prill i dashur do jem në Bern tek vendi ku do ndeshesh, edhe besoj që do i marrë një ushtri me vete, me pas një lloj suporti nga ne. Në rregull? Jemi një mesazh i dashur, Shefat, për shqiptarët e diasporës edhe për shikuesit e folshipshokut në gjithë botën. Do unë ju falënderoj shumë çfarë juve dhe gjithë shikues që mbështesin me është një emision shumë i çelluar. Apo na përcjellni edhe në Gjermania? Po, edhe atje na kopa? Po, ju përcjellim. Përmes paqeve të internetit ju mbërcjellim. Mu mbëlqen kjo për atë arsye dhe kemi ardhur këtu. Po, file dom gell. I falenderoj shumë juve dhe gjithë shikuesit dhe që na jepni mundësi që të na njohim pak shqiptarët. Me kënaqësinë më të madhe shoqëri Zotit që ju na zbardhni fytyrën edhe kena ka mëftu të paktën. Është mirë kur kemi ka mëftu. Ram, hajde Ram djali. Prej momentalisht prej Gjakove, mam, ha, apo prej Deçanit. Ë? Tashë Deçanit. Hajde prej Deçanit. Përshëndetje, po të jesh faleminderit. Unë vetëm dëshoj që të jemi gjithë shqiptarët, të jemi gjithë në përkohët e Shefatit. Edhe që të kemi këtë vit një sukses edhe që të kemi një kampion bote, një shqiptar që është Shefati Sufi. Ta mbështesim Shefati Sufin me Duart Rokitje, i përcjellim dhe me Big Up të fortë. Faleminderit shumë që në Folship Show, ju urojmë shumë suksese në jetën tuaj artistike, sportive edhe private. Faleminderit shumë.